në emër të Allahut fillojmë. Për ti ndihmë, falje dhe zem e mbrojtje kërkojmë. Për shëndetjet, lëvdatat, selamët, të dërgojtë të fundit Muhamedit alayhi salatu vesselam ja dërgojmë. Familjes së tij, shokëve të tij dhe të gjithë atyre që ecin rrugës së tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. Nuk ka dyshim se njeriu është krijesa më madhështore në tokë dhe jashtë tokës sepse Allahu i lartësuar e dalloj njerijun me specifika dhe me veqori të, të cëllat nuk jadha as një kriese tjetër. Dhe njeriju si kriese tjil është shumë e quditshme, e mahnitshme. Ma dje edhe më e mahnitshme sësa që mundet, që mundet me imaginu njeriju dhe më, e lart, më lartë sësa që mundet me mri imaginata njerëzore. <coughs> njeriju dihet se është kriju në për të caktuara, prej një fazë në një fazë tjetër, po dhe jetën e bën nga një fazë në një fazë tjetër. Nuk është kjo ajo qëfar ne do të flasim në emisionin e sëntëm, mirë po ajo që do të koncentrojme më tepër është se kë njeri me këto përmasa, me këto veqërije dhe karakteristika me cëllat e krijoj Allah i lartësuar, a është në gjendje të përmbush i misionin me cilin ka ardhë, apo nuk është. Thjeshtë, a ka ardhë me ndoni mision në tuk? dhe a është në gjendje, a është i gatshëm me e përmbush misionin. Nuk ka dyshim se njeri ju ka orë me mision në tokë. Dhe Allahu i lartësuar e dijmë shumë mirë që a i nuk kryon, ma dje nuk vepran asgjë gjë, pa ndonjë qëllim të saktuar. E le të kryoj diçka, pa ndonjë qëllim të saktuar. E le më të kryoj kryese njeri, që është kryesa më madhështore dhe kryesa më edaluar. Pa tjetër, se njeri ju ka orë në tokë me një mision. Një mision të cilin duhet të realizoj në bashkësi, në komunitet, sepse e ka të vështir të, të realizoj vetë vetë ju. Nga sa Allah i lartësuar, kër e krijoj njëriju në par, Ademin, Alehi Salam, e krijoj edhe bashkëshortën, që të jetojnë së bashku, që të ndihmoj njëri tjetrit dhe ta kompletoj njëri tjetrin. Vendosi të hava bashkëshortën e Ademit, Alehi Salam, disa specifika disa veçorit të cilat nuk i vendosit te Ademi, në mënyrë që ajo pjesë që i mungon moshkullit ta gjejë te femra ndërsa ajo pjesë që i mungon femrës ta gjejë te moshkullit. Pastaj Allah i lartësuar këtyre dy bashkërt dhe ju dha dhe fëmijë, dhe prej tyre u zhvillua njerëzimi dhe sot i këtë njerëzimi që jeton në tokë gjithë njerëzit janë prej një moshkulli dhe një femre, pra prej një nëne dhe prej një babë. Ë këtë mision me cilin Allah i lartësuar e ka dërguar njëri në tokë, pra e përmendëm që më së miri e kryin në bashkësi, duke undihmuar me të tjerët, sepse vetë vetiju është e vështirë të realizohet e, këmision. E, ma dje, Allah i lartësuar edhe pejgamberit Alehi Salatu Salam, njëri ju të më të mirë, Muhammedit Alehi Salatu Salam, ja kujton disa begati, që ja dha atij dhe në mesin e këtyre begative thotë ai është ai që të ndihmoj me njerëzit, me shokët e tu. Unë edhe pse e pejgamber, edhe pse ke mbështetje dhe për të drejt për drejt nga Allah i lartësuar, sepse e bartë mesajin hynur, prap ke e nevoj për njerëz, dhe Allah të ndihmoj me njerëzit. Duke unisur nga kjo, e, vim derit e një pik tjetër më rëndësi, është, ajo është se njeri është në gjendje, është i gatshëm, posedon e potencial që ta përmbush misionin që ka orë në tokë. Misioni i ardhjes në tokë i njerijut është që ta njësoj Allahën e lartësuar, ta besoj vetëm atë, ti lutët vetëm ati dhe të mësi bëj shok ati, ta, ta njëhë kryusin e ti dhe ti nështruot ati dhe të shprej frikë, respekt dhe nënshrem dhe i ti. Kjo është. Mirë po kjo mësë mirë bëhet në bashkësi, së bashkë. E, ma dje njeriju në tokë, nuk ka orë të jetoj i vetëm. Po në to ka orë të jetoj me familje, të jetoj me rreth, të jetoj me bashkësi, me miqësi e kështu me radhë. Dhe si i till, normal që njeriu pastaj është burimi i problemeve. Dhe pothuajse krijesa që më së tepër më shkakton probleme në tok pas gjenve është njeriu. Sepse natyra e njeriu është e tillë i cili shkakton probleme. Mirë, po pikërisht njeriu është i thirrur që ti ti evitoj ose ti largoj problemet të cilat i shkakton. Ëh çoft për shkak të lakmisë të ti, çoft për shkak të interesit të ti, çoft për shkak të dëshirës për famë, dëshirës për pasuri, e të gjashme, domethën njeriu me natyrën që e ka mund të shkaktojë probleme dhe një kosisht është i thiru prej Allah të lartësuar që ti evitoj këtë probleme. Se njeri ju shkakton probleme, edhe pse se prej njeriu pritet me ndodh gabime elshime këto këto janë mëse normale nga sa Allah i lartësuar për këtu na na tregoi në Kur'an mirë po në të njëjtën kohë na orientoi se si ti zgjidhim këto probleme si të gjindemi në situatat në të cilat dikush e x personi mund të shkaktoj të llovi mund të shkaktoj të lëshë probleme nëse i bëjmë një lexim të shpejt Kur'anit, duke pasur për qëllim nxjerrjen e termave me të cilët Allahu ju drejtuan njeriu dhe e thirrin njeriu me to. Dhe në Kur'an Allahu i lartësuar ju drejtuan njeriu me disa emra, jo vetëm me një emër. Dhe të gjithë këta emra po thuaj se na shpijin te një pikë shumë e rëndësishme të cilën i cili është rezultati i kësaj që po duhemi me e thonë na sonte dhe do ta nxjerrim në fund. Allah i lartësuar, kërësisht njeri ju e mërtoj në Kur'an me tre emra. Dhe e thiri me po me këta tre emra. Dhe i dritu me këta tre emra. Emri i parë është emri insan. Edhe në gjuhën të unë për dorët fjala insan. Dhe Allah i lartësuar në shumë vende i drituhet. Ja e juhel insan. Ma gërra kebi rabbi kel kerim. O ti njeri, o insan, që ka të mashtroj ty që dë bëhësh kërë e neshë ndaj një zoti bujarë, i cilit kërjoj edhe është bujarë. O, ti njeri, dije sa Allahu ju kryoj prej në moshkulli dhe një femre. Pra, fjana insan. Allahu po e përdur fjalen insan për njeri unë. Mirë, cili është burimi kësoj fjale? Ose pse Allahu e përzgjodhi këtë fjale që ti drejtuat edhe ta thëras njeri unë me te? Fjala insan, si pas shumë interpretuzve të Kur'anit, e rrjedhë për i fjales nësian që dhe thëtë harrejs. Dhe qysh në start, Allahu po na tregon se o njeri, ti që më jetu në kolektiv, në shoqëri njerëzore e karakteristike këtyre njerëzve është harresa. Mos ata harrojnë. Dhe pikërisht ajetët që flasin, që e përmendin emrin, fjalën insan, edhe emërtimin insan, e, janë në formë të përkujtimit. Ja ajeti i parë për shembull të, të cilin e lexuam, o ti njeri, çka të mashtroj që ti jesh kryenësh dhe mos përfilës nda i Zotit të në të bujarë. Të më që ka të pëse harrove? Pëse harrove që duhet jesh bujarë? Pas taj, ajeti tjetër o, o njeri, o insan, ne ju kemi kryuar ju e prej një moshpë dhe një femre, të thëmë, pëse po harroni këto? Që esenca juaj, origina juaj është këthejet të një babë dhe një nonë, që është boba dhe nona, që janë boba dhe nona i gjithë njerëzimit. Pra në këtë formë, Allah i lartësuar edhe po i përzedhë, po i përzedhë këto ajete me përmend këtë emër në formë të përkujtimit e, për gjërat që i ka harruar njeriu e që nuk është dosht me harru, po dhe në anën tjetër më najvo me dhije të gjithë neve se ne jetojmë në në shqoqëri njerëzore, pjesë për e kësoj shqoqërije ose komponent i pandashëm i është harresa. Pse ka rëndësi në të dimë këtë? Ka rëndësi sepse kur shfaqet harresa atë ndodhin edhe lëshime, ndodhin edhe gabime, kur i thu dikuj pse e bone kët, pas na harru. Pse se bone kët pas na harru. Do të thotë harresa është shkak i disa problemeve. Mirë, kalojmë te thirrja e dytë ose emërtimi i dytë me të cilin Allahu i lartësuar e thirr injëzimin në Kur'an. Është biri i Ademit ose bita e Ademit. Edhe Allahu i lartësuar thotë: "Alam ahad alaykum ya bani adama alla ta'budu ash-shaytan" a nuk, jau, nuk e keni marë besën prej meje që të mos e adhuroni shejtonin, o bitë ademit, o bitë ademit, Pastaj, në, <coughs> në ajetin tjetër, Allahu i lartësuar, gjithashtu thot, o bitë ademit, o bitë adimit, ne u kemi zbrit një petk, kemi vendos për juve, që të veshëni me një petk, i cili u ambullon trupin dhe u ambullon pjesët e tërshme të trupit. Mirë, pse Allahu i drejtuvat njerëzimit me këtë emër? <coughs> Biri e ademit, ose bit e ademit. Për ti të reguar edhe për ti akujtuar njerëzimit, se në shëqërinë të cilën keme jetu edhe keme jetu me njerëz, të cilët e, në origin këthejen të një non dhe një baba, Ademi a.s. dhe Hava sa do që të ndodhin të lashe me su, sa do që të ndodhin mos pajtime, sa do që të ndodhin hasmërit, mos harroni se ju jeni vlezër dhe vëtër. Pa varsisht vend banimeve, pa varsisht gjumëve që i flesni, pa varsisht orientimeve e, ideologike, ju jeni prej një nanë dhe një babë, do më thonë që nuk ju ta kënë më, më armitsu me zvete. Pse armitsuën me zvete? Me qëfar të drejtë armitsuën me zvete? Kur ju e keni një nanë dhe një babë, Më thonë, Allahu në këtë formë po ja kujton njerëzimit që të ikin sa më shumë konflikteve dhe sa më te për të largohen prej hasmerive nga se në esens në jemi vlesër dhe motra të, të gjithë njerëzimi në atë kontekstin e gjonë sepse rjedhin prej një njeriju prej një moshku dhe një femre prej një baboj dhe një none. e në këtë formë, Allahu i lartësuar për në bëndë thiri që me e bartë njëri tjetërin, me e përbalu njeri tjetërin, me durun dhe njeri tjetërit sepse për ndryshe nuk ka mundësi ndryshe me ecë në këtë botë mirë, edhe në këtë tokë me ecë mirë. Nga se vlau që e kënë nga nona dhe nga baba, edhe pse nga një të banë padrejsi, edhe pse nga një herë jo korekt me tyje, edhe pse e, të largon, edhe pse të injëron, prapë duhet me jafalë, për është se vlau, s'ke ku qën. e qënë. E kështu që në qëtë, qëtë kërnisë, ose në qëtë kontekst, E, silu edhe me njerëzit e tjerë. Qa të që të bojnë ata? Qa të që të gabojnë? Mos harro se jemi prej një nonë dhe prej një babë. Sikur se me qemë lezër dhe motë. Kështu që mundohuni, sikur Allah po dënë me në thonë, mundohuni me i te i kalu, mos pajtimet, mundohuni me i te i kalu kesh edhe me ju ik, e me ju shmong hasmerive dhe o rejtjeve në zeti, sepse të gjithë ju kthejhej, origjina ju i kthejhej të një nonë dhe një babaj vetëm. Thirja e tretë, ose forma e tretë me të cilën Allahu ju drejtuar njerëzimit është insun. Insun ë gjithashtu fjala arabe e cila e ka kuptimin e butësisë, domthoni but, i njerëzishëm, modest, ë human, i shoqërushëm. Ë gjitha këto kuptime i përmon këtë emër. Allahu i lartësuar pse e zgjodhi këtë emër me i thirr njerëzit. ë kët po e themi kështu shkurtimisht, e zgjodhi për dy arsuj. Arsujn e parë për me i të regu njerëzve, se o njerëz, ti je ins. Ti je ins. Të më thonë, ti duhet të jeshi shëqërush, duhet të jeshi bu, duhet të jeshi modest, duhet të jeshi korekt, duhet të kesh njerëzi. Të thonë, ti cilësht si njerëz. Sepse, e, kam e pos gjatë kontaktit tonë me njerëz, gjatë qëtë bëlerjes, martesave, punëve të ndryshme, fërkimeve të ndryshme që kemi pas me njerëzit, me, cilet, me, cilet jetonat, me të cilët, me të cilët jetonat dhe të cilët të rrëthojnë, kemi pas situata dhe kemi pas fjalët të cilat mundën me të shkaktu nervoz, mundën me të shkaktu të telashe, mundën me të shkaktu inati, orrejtje, pasta i leqitje, me i leqit njerëj unicet jetonat. Mirë po mos harra që ti je insë. Të më thonë, jote është ens. E që do të ens? I but, i shëqrush, modest, njerëzor. do më bënë nuk i tjilë. Në mënyrë që pas taj me ja letësu jetën vetës, me ja letësu ose tjere, se kështu jetën, e letësan jetën në tokë edhe jetësan njerëzimi më mirë. Edhe njëherë të i rëmbullaksojmë këto tri shprejhe. Allah i larsuar ju drejtu njerëzimit me fjallin insan që do thëtë harajsë. Ju drejtuva me bitë ademit ose birë i ademitë që do të thotë të gjithë ju ktheheni te një nën dhe një baba. Ju drejtohem me fjalën e që do thotë i but, njerëzor, modest, i shoqërush. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë se ajo është çfarë Allahu kërkon për njeriu. Dhe pikërisht Allahu i zgjodhi këto tre emërtime për njeriu që njeriu të jetë brenda këtyre tre kuptimeve, tre kuptimeve të këtyre tre shprehjeve të cilat i zgjodhi Allahu për njerëzimin. Pra, të mos kërkoj llogari për njeriu i një cili gabon, i cili nga harresa, nga neglizhenca, nga një her me qëllim, nga një her pa qëllim, bën gjëra jo të mira, të cilat nuk na vijnë mirë neve. Ose na lëndon, ose na dëmton, ose na mërzit, mirë po mos harro ti se njeriu është harrestor. Njeriu është insan. Populli të na e ka thonë në fjalë është interesante insan halli. Të thonë gjendje e njeriu, gjendje e insanit, do të bon E kështu që mos kërko llogari për gjithçka që vepron pranaj dhe gjithçka që flet njeriu, sepse kërkon llogari, kërkon llogari mirë, por pastaj e humb si shok. Edhe bëhesh i bezdisshëm pastaj për njerëzit dhe njerëzit nuk ta afrohen. Edhe dikur kemë u detyruar me jetu jetuvet. Mirë, po llogaritë që njeriu harron. Njeriu është edhe ashtu nuk posëdon dietë mjaftueshme, edhe harron, edhe nganjëherë neglizhon, kështu që te i kaloj, përballoj ato çfarë vinë prej njerëzve të tjerë, e, sielin e tyre, fjalet e tyre, dhe i pra të tyre, mundohu me i përbalu, mundohu me i te i kalu. Edhe logaritë që ajo dhe ajo është harrestar, dhe ajo i gabon. Pas taj, mundohu që e, të ndish vetën sa më ofër të tjerëve. Sepse Allahu në qojti bita a demit. Dhe më thënë jemi të një bobe. E kështë që gabon, gabon, mi po falje. Dhe në fund, mos harra që nëse nuk në mundësh me arsuetu, me harres ato i cili silët jo mirë me neve, qoftë familjarë, qoftë më i lartë. Nëse nuk mundemi me logaritë shumë të ofërtë për nga afërsia që këthejemi thashtë një nonë dhe një baba, atëherë spaku ti të të regosh njerëzi, ti të të regosh butësi dhe shëqërim. Sepsi e këto tri shperhje pra, Allah i lartësuar i zgjodhi për njerëzimin që me i të se ku duhet me qenë njeri ju dhe me tregu se qëfar Allahu dëshiran dhe kërkanë për njeri ju. Gjithashtu, kur jemi dhe kjo shpreja e tretë, të mësëna i këdhe një element pa e thonë, Allah i lartësuar fjallën ins e përdori për balë fjallës gjinë, të mënë buta e gjinëve dhe buta e njerësve. Ja, ma, shërëllë, gjinë njëvel insi, Allah ju drejtë o paria, ose grupi njer, i gjinëve dhe i njerësve. E, dhe në shumë, vende në Kur'an Allahu i larësuar fjalën inse e ka përdor për ball fjalës jin. Një kosisht Allahu i larësuar për mësoj do të më na bë thirrje neve që mos e bani jetën sikur se djenve. Sepse nuk nuk ju takon juve me bëj jetën si djenve, sepse djenët në esencë jetën e tyre e kanë të ndërtuar mbi padrejtësi, mbi zullëm, mbi mendjemadhsi, arrogancë, urrëti e zili. Këtu janë cilësitë kryesore të tyre, edhe pse ka të mirë edhe prej tyre mirë, po këtu janë cilësitë kryesore të tyre. E për ata Allah i lartësoj po thotë o ju gjin një, dhe njerëz. Do të thonë bota e gjinve dhe bota e njerëzve, o, o bota e njerëzve, o bota e ins, bota e butsis, e njerëzis, e korrektësisë, e shoqërisë. Nuk ju takon juve me bom jetën sikurse gjinët. Mos i mashtrojnë gjenet që me i marë cilësit e tyre edhe atributet e tyre dhe pas taj me mbizotruun me si juve o rejtja, intoleranca, armitsia, fyrjet, e, zilia, e, e gjitha këtu cilësit e cilat me cilat karakterizohet bota e gjenet. Ndërsa bota e njerëzve, bota e njerëzve karakterizohet me amrin ens që dhe tha herët se ka kuptimin butësi, shoqëri, E, njerëzi modestia të gjitha këtu. Andaj, kjo është përshkrimi i njerijut të cilin e bën Allah i lartësuar në Kur'an dhe nëse kështu e kuptojmë njerijun në bazë të këtyre tri përshkrimeve. Po edhe ne mundohi me qenë mbërëna këtyre tri përshkrimeve dhe me ba jetën sazat këtyre trive, me lejën a Allah të lartësuar, shumë më të lejtë kemi me pas jetën, shumë më të lejtë kemi pas shëqërimin me, me tjertë dhe shumë më lejtë kemi me kalu, edhe na edhe tjertë kanë me kalu me neve. Kemi me qenë burim i lehtësis, burim i tolerancës, burim i hares, i, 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 i jeshis, për neve dhe për të tjerët. Për ndryshe, ja vështërësëm vetën, jetën vetës, ja vështërësëm të tjerëve, e sepse fundja i nati, zilia, u rejtja, gjitha këtu cilësit djelëzore, para se me e dëmtu dikonin e dëmtujnë vetë personin i cili, prej cili dorin. Andaj, të jetojmë jetën brenda këtyre tre përshkrimeve të bukura të cilat Allahu i zgjodhi për njerëzimin, sepse kështu do t'ia ja dalim së bashku. Dhe kështu do të jetojmë së bashku në tokë, kështu do ta rregullojmë tokën, do ta mojmë rregullin në tokë dhe nuk do të bëjmë çrregulli. Për ndryshe, nëse dalim jashtë këtyre tre kornizave ose tre emërtimeve, atëherë nuk pritet diçka e mirë në tokë dhe nuk pritet që të ketë shije dhe të ketë hare jeta njerëzore.